Ma filan blogja të ngrin. Nu, boka mi kejn. Mi jep një përqafim. Ha? Më farë. Ha? Shifte të të zogune. Jep të tjerët. E park. Ashti madh. Sa një anije gjigande. Marin. Po mos shpëton jetën. Po nëse do ta quash kështu. Por kjo do të kushtoj një diamant tjetër. Shpëtimet nuk bëjnë pjesë në paketat e zakonshme turistike. Pra, në që mënyrë do të presim? Unë se di. Çfar? Nuk e di akoma. Ja duke vërar mendin. Gjitha tëra të kull prej akulli dhe nuk dhe di se si do të zbresësh? Me gjithë mos mirë njojnë. Shiko, nëse do të provokosh fatin e vetme, kjo mund të rregullohet. Me çfarë duhet punojmë? Litar? Jo. Me çëngela dhe grënqa? Po, jo. Me shpatat e tua? E kam me vete këtë. Shkëlqyeshëm. Ai ka për të numëruar dëmtë veta kur të kemi mbaruar punën. Ne shikon në duart e një eksperti, një thikë mirë mund të ketë 1001 përdorime. Ku jam? Tamam, si që kisha në plan. Marina, Marina, ishte Marina, Marina. Bëndi të din bëjë, zënjusha. Ne mendoam se të humbëm. Unë jam mirë, por në të vërtetë.